Dhe në gjithë të vite që fillon në nata pare e Big Brotherit, prime pare e Big Brotherit, për gjithë mediat e showbizit, pyetja ishte çfar do të veshi Arbana sonte? Dhe unë vërtet dua ta di çfar do vesh Arbana sonte. Do me thënë do e shoj bigu me bijame, me gjinse, me fustan brëmje, se mund tje duke ngrëna, nuk e di. Por do doja shumë që një shkrim të hapi me titullin ja çfar vesh Arbana sot në primin e Big Brother VIP Albania 3. Dhe do vesh Arbana sonte. Do me thënë do e shoj bigu me bijame, me gjinse, me fustan brëmje, se mund tje duke ngrëna, nuk e di. Por do doja shumë që një shkrim të hapi me titullin ja çfar vesh Arbana sot në primin e Big Brother VIP Albania 3.